Atë nënën me fëmijën me spektër autik, të cilën korbat e kishin marrë me vete te parlamenti për ta kthyer në viktimën e policisë që ishte aty për të mbrojtur deputetët nga të verbrit e dhunshëm të Shqipërisë, për ta marrë me vete te parlamenti dhe për ta abuzuar atë nënë bashkë me fëmijën autik, me të njëjtin manual që përdorin edhe terroristët kur abuzojnë gratë dhe fëmijët, duke i përdorur si mburojë, teksa sulmonin me maska Policinë e Shtetit. U si se po tes fare, u po vishë nga Kamza, që u po qunem terapi, po ishin blloku rrugat. Po. Tua nga parlamenti më hodhën piper nga syu. Pra ti ke qenë rastësi aty, nuk të ka marrë njeri. Jo, rastësisht kalova. Po kryeministri thotë që ty thotë të kanë sjellë të tjerë. Jo. Bit përballet me mu kryeministri, ja themi më sorat. I më zina me polic. Po çfarë ndodhi aty? Ke parlamenti ishin në zonë rrugët, ku shkova mirë se ishin hap, ku erdhe të ro, hodhën piper syve. A i hodhën djalit piper syve? Ja, kryeministër, ja, kryeministër, mos të hytë në gjënaf çunit. Të hytë në gjënaf çunit, të zëjtë, bedoje çunit tem. Më nga faqat me mu Edi Rama. Pra tani ka diçka. Po. Ka diçka. Ha. Ky është vendi ku ti po jeton tani. Po. Pra do të tregojmë pak vendin. Po. Ne jemi këtu tek shtëpia sociale në Shkozë. Shtëpia sociale ku jeton tashmë nëna me djalin e saj. Dhe shikoni, kjo është shtëpia sociale. Pra kjo është shtëpia sociale. E nuk ka shtëpi fare. Tani kush të solli këtu? Njësia bashkiake. Pra kur të kanë sjellë? Mrom. A kanë tentuar më herë më përpara të të sjellin? Jo. Është hera e parë kjo? Hera e parë mrom. Po çfarë të thanë mbrëm? Asi jo. Të thanë që do vije këtu? Po. Po më mirë këtu apo ke shtëpia ku ishe? Më mirë ishte ke shtëpia, po dritë s'kishe, ta kisha ujë. Po këtu s'ke ujë? Nëse ka këtë ditë ujtin. Tani erdhi uji? Ujti, po. Pra ky është vendi ku jeton nëna, ku e kanë sjellë mbrëm, njësia bashkiake the? Njëshi. Njëshi, e cila e ka sjellë këtu nënën në një vend. Pra, nga shiu në breshër. Taman. Taman. Një vend i cili nuk e di, domethënë. Kjo është shtëpia sociale e 2026-ës për njerëzit të cilët janë në nevojë, për një nënë me një djalë e cila jeton realisht në vështirësi të mëdha. Ne sapo e kemi dyfishuar mbështetjen për fëmijët autik. E kemi rritur mbështetjen dhe për nënat e tyre. Por ky është fakti ynë thjesht, ndërsa përjetimi i asaj nëne është krejt tjetër. Ajo mund të mos jetë fare e informuar ose edhe mund të jetë e informuar për dyfishimin e mbështetjes për djalin. E di ti që kryeministri thotë që është dyfishuar ndihma, pra A nuk më gjova? Po sa vjeç është djali? 19. Po nuk e përfiton. Ha? Nuk e përfiton. Jo. Nuk e përfiton. Po e tha po. Po jo, po gënjen ai. Po, ma shkos pra. E di pse? Ha. Sepse unë do e tregoj këtu dhe do e faktoj që, Ha. fitojnë dhe përfitojnë, pra dyfishohet ndihma vetëm për ata që janë fëmijë nga 0 deri në 18 vjeç. Po. Sa vjeç është djali? 19. Nuk e përfiton. Po atë të themi i Ramës, hajde të themi, si pe sa vjeç është çuni, po ai Është 19 vjeç. Nëse djali është 19 vjeç, 19 nuk e bëni me përfiton, nëntë qeshar. sepse e përfitojnë vetëm ata që janë fëmijë nga 0 deri në 18 vjeç. Ka për- Dhe kryeministri ka gënjyer sot dhe Po, ka gënjyer, me historinë ka bo, tënde. ka hyrë në gjënar çunit tem. Çfarë apeli ke për kryeministrin? Do i themi mos përdor çunin me ata fjalë që përdor. Mos kom qenë fare për të esë, u ishe të arë Pra nga kap. e thua me garanci që s'të ka përdor asnjeri dhe nuk ka çuar asnjeri. Asnjë, u po visë. Po mirë, pse dole ti në protestë? Çfarë doje ti ke protesta një herë përpara kryeministrisë? O kur vi për qefin tem, për hallet e mia. Çfarë hallesh ke ti? Një, çunë e s'pun, s'pa shtëpi, a vjet këtu? E di ti që shqiptarët kanë mbledhur deri tani, më duket, sa herë e fundit që unë kam parë, kanë mbledhur 120.000 euro për ty. Për ty dhe për djalin tënd. Ju po gjithëve nga zemra. Ju du pak. Ande, që pa me mami. Unë nuk e di. Çfarë njeriu mund të jesh që të gënjesh kaq hapur dhe kaq mënyrë të frikshme? Por kur të bëhet zakon, gënjeshtra të duket si e vërtetë. Dhe rreziku më i madh e dini cili është? Kur gënjen aq shumë dhe ajo se çfarë thua të duket e vërtetë dhe fillon ta besosh. Këtu është fundi i një njeriu.